Hapet në njërin krah autostrada Tiranë-Elbasan në segmentin që lidh IB-n me tunelin, kurse tjetër do të jetë gati në muajin maj. Kryeministri Rama fajson projektin e qeverisë paraardhëse për zvarritjen e punimeve. Komandanti i trupave amerikane në Europë, generali Curtis Caparrotti, deklaron se Rusia po financon parti politike në Ballkan për të penguar antarësimin e vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Policia godet një grup që jepte para me fajde në Shkodër, 12 persona përfundojnë në pranga dhe 4 të tjerë janë në kërkim. Të përfshirë në këtë aktivitet kriminal janë edhe avokat, noter, ish kancelari i gjykatës së Shkodrës dhe punonjës policie. Prokuroria e Tiranës nis hetimet për stokun e ilaçeve të skaduara në qendrën spitalore universitare nga viti 2012 deri në vitin 2018. Dyshohet se dëmi i shkaktuar arrin në vlerën e 7 milionë eurove. Panucci publikon listën e kombëtares për ndeshjet kualifikuese të kampionatit evropian me Turqinë dhe Andorrën. Grumbullohet për herë të parë Kristi Qose që luan në Slovaki, ndërsa rikthehen Ali, Ajeti dhe Abazaj. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me disa prej zhvillimeve kryesore. Rruga Tiranë-Elbasan është hapur e gjitha, duke bërë që pas 8 vitesh automjetet të kalojnë në autostradë, duke shmangur tërësisht qafkrabën. Ndërkohë në muajin maj do të jenë gati edhe 2 korsit për udhëtuesit nga Elbasani drejt Tiranës. Pas 8 vjetësh autostrada Tiranë-Elbasan është e kalueshme plotësisht. Punimet nga kilometri 9 në afërsi të fshatit Tip deri në hyrje të tunelit të Elbasanit kanë përfunduar për drejtimin që lidh kryeqytetin me Elbasanen. Pas hapjes së tunelit në vitin 2013, ecuria e punimeve në këtë segment ishte ngadalt, duke bërë fillimisht që gjysma e rrugës për lotin e parë nga rreth rrotullimit Tegut deri në Ib të mbeste në mes për shkak të rishqitjeve dhe rishkrimit të projektit të rrugës. Në 2017 edhe kjo korsi u hap, por që në pranverë të këtij viti deri më sot, 4.5 kilometrat që lidhin zonën e fshatit Tip me tunelin nuk po përfundonen. Kjo pjesë e rrugës së re Tiranë-Elbasan ka qenë e mbyllur për vite me radhë. Problemi kryesor ishte ndryshimi i projektit për shkak të rrëshqitjeve në afërsi të fshatit Tip, por dhe gjetja e financimit për të përfunduar rrugën. Tashmë edhe pjesa tjetër që lidh Elbasanin me Tiranën do të përfundojë në muajin maj. Autostrada është e kalueshme për automjetet vetëm përmes korsis me sensin Tiranë-Elbasan. Në kaun tjetër të rrugës vijojnë punimet edhe për 2 kilometrat e mbetura. Megjithatë, automjetet mund të udhtojnë në të dy drejtimet përmes rrugës së re, por pa patur gjerësinë e plotë të saj. Me hapjen e segmentit të fundit, koha mesatare për të udhëtuar nga kryeqyteti për në Elbasan është 30 minuta, duke shmangur një herë e mirë aksin malor dhe ta amortizuar të qafës së krabës. Deri më sot buxhetit të shtetit i kanë kushtuar 32 kilometrat e kësaj rruge, $400 milion, fonde të cilat janë shtuar në vite për shkak të problemeve të rrëshqitjes që u hasën gjatë ndërtimit të autostradës. Hapjen e rrugës në të dyja korsit nga Tirana drejt Elbasanit e ka parë nga afër edhe vetë kryeministri Edi Rama. Ai tha se përfundimi i rrugës është zvarritur për shkak të projektit problematik që është trashëguar nga qeveria paraardhëse. 8 vite nga nisja e punimeve, një nga kajet e segmentit Tiranë-Elbasan është përfunduar në të gjithë gjatësinë e tij dhe këtë të njëjtë është i aksesueshëm për automjetet. Ministri e Infrastrukturës Belinda Balluku, gjatë shoqërimit në inspektimin që kryeministri ka kryer në këtë aks, thotë se i gjithë projekti do të jetë i përfunduar në mesin e muajit maj. Kanë përfunduar 95.3% e të gjitha punimeve. Pjesa e mbetur do dorëzohet sipas afatit vendosur në 17 maj, që është pjesa e segmentit fundit nga 12.8 km që sot po hapen, rreth 5 km. Si në të gjitha inspektimet në këtë aks, cilat nuk kanë qenë të pakta në këto 6 vite, kryeministri përsërit problematikën e trashëguar që zvarriti përfundimin e punimeve. E rëndësishme është që po përfundon ky makt. Projekti ishte një mizerabilitet total. Edhe nisesh për t'i rënë shkurt dhe të del gjatë, nuk diskutohet, siç ndodh me të gjitha rrugët që trashëguam, por tani ka rëndësi që përfundon. Deri në 17 maj do të punohet për përfundimin e 5 kilometrave të fundit të rrugës Tiranë-Elbasan.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar sot një takim me artist dhe intelektual ku tha se protestat kundër shembjes teatrit kombëtar janë një frymëzim për rrëzimin e qeverisë. Basha shpjegoi se pse sipas opozitës një qeveri tranzitore mund të sjellë një demokraci funksionale. Protestën e artistëve dhe shoqërisë civile kundër shembjes së teatrit kombëtar Lulzim Basha e shikon si frymëzuese për shembjen e qeverisë Rama. Në një takim të organizuar nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, kryetari i opozitës tregon planin e tij për t'i dhënë vendit një demokraci funksionale që, siç thotë, do të nisë me krijimin e një qeverie tranzitore. Kriza politike kërkon një zgjidhje akute, e cila mund të kalojë vetëm përmes kthimit të vullnetit të popullit, kthimit të zgjidhjes tek populli me zgjedhje të lira të ndershme dhe natyrisht hedhjes së një sër hapash paraprak. I ftuar në këtë takim ishte edhe ish deputeti socialist, kompozitori Limoz Dizdari, i cili sjell në vëmendje bashkëbisedimin me Edi Rama në kohën kur drejtonte Ministrinë e Kulturës, që ashtu si sot kërkonte ndërtimin e një teatri të ri. E kërkonte këtë me insistim dhe unë e pyesja me çilek do ta bësh. Dhe ai më tha që më ka premtuar qeveria greke do të jap lek. Dhe unë i thash, aty nga fshati jot, duhet të jetë po jo këngë që është te këngë në fshatin tim. Lidhuni më i grameqani burin se unë po iki ndasë. Profesor Edmond Tupe dhe karikaturisti Bujar Kapexhiu janë më të drejtë për drejtë dhe flasin për mënyrën që duhet ndjekur për rrëzimin e qeverisë Rama. Ne duhet të fusim pikërisht tek secili qytetar që të riqoftë se ai fut Chelsea në shtëpi, tabelën e vogël që ka tek dera që thot familja Sheua, familja Gjoka, të mos lexoj atë, po të lexoj Rama ik. Qeveria aktuale ka frikë nga teatri. Gjithë diktatorët kanë frikë nga teatri, kur ai nuk u shërben interesave të tyre. Djegja e mandateve të deputetëve të opozitës sipas Lulzim Bashës ishte një hap ekstrem për t'u përgjigjur thirrjes së qytetarëve që kërkonin rrëzimin e qeverisë. Komandanti i trupave amerikane në Europë, generali Curtis Caparoti, thotë se Moska po financon parti politike në Ballkan për të penguar antarësimin e vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Ai thotë se Rusia ka shtuar aktivitetin e saj në rajon gjatë muajve të fundit për të nxitur destabilitet. Komandanti i trupave amerikane për Europën, generali Curtis Caparoti, akuzon Moskën se po financon parti politike në Ballkan për të penguar integrimin e vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Ata bëjnë përpjekje për të minuar çdo përparim drejt integrimeve euroatlantike, BE-s dhe NATO-s. Këtë e bëjnë kryesisht përmes disinformimit, e bëjnë duke financuar dhe mbështetur parti radikale. Ata jo domosdoshmërisht përcaktojnë se cilin krah mbajnë. Rëndësi ka që të minojnë qeverinë aktuale në çdo hap të hedhur përpara. Shohim që ky aktivitet është shtuar gjatë 6 apo 8 muajve të fundit në Ballkan. Gjatë një raportimi përpara antarëve të Komisionit të Shërbimeve Ushtarake të Dhomës së Ulët të Kongresit Amerikan, generali Caparoti paralajmëroi se rusët mund të organizojnë akte dhune në Maqedoninë e Veriut përpara antarësimit të plotë në NATO. Hyrja e Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut në NATO besoj se janë të papranueshme për Rusinë. Besoj se ata vazhdimisht do të përpiqen të ndërhyjnë në Maqedoninë e Veriut, siç bën me Malin e Zi. Moska e ka shprehur hapur qëndrimin kundër antarësimit në NATO të Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut, pavarësisht se ka mohuar përfshirjen në tentativën për grush shteti në Mal të Zi, që u zbulua në tetor të vitit 2016. Disa ditë më parë edhe kreu i Këshillit Evropian Donald Tusk ngriti shqetësimin se Rusia po përpiqet të ndërhyjë në zgjedhjet e disa vendeve europiane, përfshirë këtu edhe rastin Brexit. Ministri i jashtëm i Greqisë në detyrë, Yorgos Katrougalos, thotë se negociatat me Shqipërinë janë zhbllokuar pas marrjes së disa përgjigjeve nga Palajon. Ai nuk jep një afat për arritjen e marrëveshjes, ndërsa shton se është ende në diskutim shtrirja e Greqisë në 12 milje. Ministri i jashtëm grek Yorgos Katrougalos ka deklaruar se negociatat me Shqipërinë janë zhbllokuar në një farë mënyre. Gjatë një interviste radiofonike, shefi i diplomacisë greke ka pohuar se negociatat kanë pasur një vonesë relative të cilën e ka shpjeguar me situatën e trazuar politike në vendin tonë. Duhet të merrim disa përgjigje nga pala tjetër, për çështje që kanë të bëjnë me minoritetin tonë, 2 ligje që i referohen mbrojtjes së pronave të tyre në lidhje me Bregdetin e Himar, por edhe në lidhje me të drejtën e vetë përcaktimit, domethënë me mundësinë e deklarimit që janë pjesëtar të minoritetit. Kemi marrë disa përgjigje nga pala shqiptare.
Në një farë mënyre, negociatat janë zhbllokuar, por është e parakoshme të themi nëse do të kenë përfundim pozitiv apo jo. Gjithsesi, ministri i jashtëm grek ka nënvizuar që vullneti i Athinës është që të avancojnë dhe të përmirësohen marrëdhëniet dypalshe dhe përmes zhbllokimit të këtyre çështjeve të hapet edhe rruga europiane e Shqipërisë. Shefi i diplomacisë greke ka përsëritur se zgjerimi në 12 milje e ujrave detare territoriale është një vendim politik për të cilin kryeministri Tsipras ka thënë se do të zbatohet me një ligj të posaçëm. Shtrirja në 12 milje inkuadrohet në përpjekjet për delimitimin e zonës ekskluzive ekonomike me Shqipërinë dhe Italinë. Katrogalos tha se koha e realizimit nuk është ende e përcaktuar, pasi kjo do të varet nga negociatat për zonat detare. Por ai theksoi se çështja nuk do të shkojë në kalendat greke, duke nënkuptuar se zgjerimi i ujrave territoriale detare nuk do të shtyhet pafundësisht. Policia godet një grup që jepte para me fajde në qytetin e Shkodrës. 12 persona kanë përfunduar në pranga dhe 4 të tjerë janë në kërkim. Të përfshirë në këtë aktivitet kriminal janë avokat, noter, ish kancelari i gjykatës së Shkodrës dhe punonjës policie. Policia ka shkatëruar një rrjet kriminal në Shkodër që jepte para me fajde. 12 persona kanë rënë në pranga. Mes tyre ish kancelari i gjykatës së Shkodrës, Artan Dragani, avokat dhe polic. Në separat nuk ktheheshin për një javë, antarët e këtij grupi u merrnin qytetarëve pronat, shtëpitë dhe gjithçka që kishin. Sipas policisë, huat jepeshin me interesa nga 3 deri në 20%. Zbulimi i këtij rrjeti u bë pas disa muaj hetimi të prokurorisë së Shkodrës, e cila me vendim gjykate kishte realizuar një sër përgjimesh telefonike e ambientale. Në operacionin e koduar Maranaj u përfshin 160 forca policie dhe më shumë se 30 mjete, ku arrestuan 12 persona, ndërsa 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Noterja Valbona Hajdari dhe 2 punonjës policie u pezulluan nga detyra. U gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provave materiale. 238.600 euro, 272.400 dolar, 414.000 lek, 510 pound, 20 automjete. Grupi kishte më shumë se 6 muaj që ushtronte aktivitetin kriminal. Për aksionin reagoi dhe ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, i cili tha se krimi mori një tjetër goditje të fortë, ndërsa kryeministri Rama theksoi se pas këtij aksioni, qyteti i Shkodrës është më i sigurt. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet pas një raportimi të policisë së shtetit se në qendrën spitalore universitare Nën Tereza ishte krijuar një stok me barna të skaduara. Dyshohet se ilaçet janë blerë në afërsi të skadencës, duke i shkaktuar buxhetit një dëm prej 7 milionë euro. Tenderat e barnave që kanë furnizuar farmacinë qendrore të qendrës spitalore universitare Nën Tereza gjatë periudhës 2012-2018 janë vënë në hetim nga Prokuroria e Tiranës. Kjo për faktin se këto procedura dyshohet se krijuan një stok me ilaçe të skaduara, nga të cilat buxheti i shtetit ka humbur rreth 7 milionë euro. Shumica e këtyre medikamenteve sipas veprimeve të deri tanishme të prokurorisë janë blerë në prag të afatit të skadimit dhe institucioni nuk ka mundur t'i përdor. Referimi në prokurori është bërë nga policia e shtetit dhe sipas kallëzimit dyshohet se deri në muajin maj të 2018-s, 93% e ilaçeve në farmacinë qendrore në QSUT ishin të skaduara. Hetimi është duke u kryer për akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe shkeljen e barazisë në tendera. Dyshimet janë se zyrtarët kanë lejuar apo dhe kanë dhënë dakordsinë e tyre për t'i blerë medikamentet në prag të skadimit. Kjo gjë është reflektuar direkt tek qytetarët, të cilët janë detyruar të blejnë ilaçe tek farmacitë private me çmime shumë herë më të shtrenjta. Kjo lloj problematike ka qenë subjekte dhe i auditeve të zhvilluara nga kontrolli i lartë i shtetit, i cili ka konstatuar shkelje që i kanë sjellë dëm buxhetit të shtetit ndër vite. Duke nisur nga dita e hënë, agropërpunuesit nuk do të blejnë më mallra në tregun vendas. Shkak është bërë ulja e kompensimit të TVSH-s për fermerët nga 20 në 6%, ndërsa prej kohësh ata kërkojnë që qeveria të gjejë një zgjidhje. Duke nisur nga dita e hënë, grumbulluesit dhe agropërpunuesit nuk do të blejnë më lëndën e parë në tregun vendas. Shkak është ulja e masës së kompensimit të tatimit mbi vlerën e shtuar për fermerët nga 20 në 6%, barë të cilën 2 muajt e parë të këtij viti e kanë mbajtur industrialistët përpunues, por shoqata e industrisë ushqimore thotë se nuk ka më mundësi që të paguajë çmime më të shtrenjtë për fermerët. Me siguri do të kalohet drejt bojkotit për të kuptuar se cili është impakti që kjo taks ka në industri. Alban Zusi sqaron se bëhet fjalë për një faturë financiare për këtë sektor prej 105 milionë eurosh, ku 20 milionë euro TVSH do të rëndojnë tregun vendas dhe 25 të tjera eksportuesit. Në total, me këtë vendimarrje, qeveria
pretendon të marri rreth 100 milion euro ekstra. Ai thotë se bojkoti do të përshkallëzohet nëse nuk ka një reagim nga ana e institucioneve. Në qoftë se teknicianët e Ministrisë Financave nuk do ta marrin të vendim para datës 18, do të ketë veprime të tjera të përshkallëzuara. Për një arsye shumë thjeshtë, nuk ka njeri që t'i paguaj ato para. Një ditë më parë, fermerët në shenjë proteste derdhën qumshtin në rrugë. Ata refuzuan që ta shisnin më lirë këtë produkt. Qumshti është malli i parë që preket nga ulja e kompensimit të TVSH-s, e më pas çmim më të ulur në shitje për fermerët do të ketë dhe për produktet e tjera bujqësore sipas sezonit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbarë shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbarë shqiptar më i ndjekur. Ecim më teme të tjera informacione, presidenti i Malit të Zi, Milo Gjukanović, ka përshëndetur fitoren e koalicionit të partive shqiptare në zgjedhjet lokale të Tuzit, por nuk e ka fshehur zhgënjimin për rezultatin e partisë së tij. Ai i quajti të padrejta ndërhyrjet e politikanëve shqiptar në këtë proces. 10 ditë pas zgjedhjeve, presidenti i Malit të Zi, Milo Gjukanović, ka përshëndetur fitoren e koalicionit të partive shqiptare për komunën e plot të Tuzit. Kreu i shtetit nuk e konteston të drejtën e tyre për të udhëhequr këtë komunë. Kemi pasur një proces të rregullt dhe unë përgëzoj koalicionin shqiptar për fitoren e tij dhe besoj se do të mbështes stabilitetin shumë etnik në Malin e Zi. Megjithatë, Gjukanović nuk e fshehur zhgënjimin që Partia Demokratike e Socialistëve e drejtuar prej tij u rendit e dyta në zgjedhjet lokale të Tuzit. Shkak sipas kreut të shtetit u bën ndërhyrjet e liderëve shqiptar, të cilët bën thirrje për unitetin e partive shqiptare. Gjithmonë përpiqem të mos ndërhyj në proceset politike të vendeve të tjera. Unë kur nuk kam dhënë rekomandime për votuesit malazez, ndërsa këtu kemi pasur rekomandime të tilla që kontribuan në këtë rezultat. Forumi shqiptar fitoi 16 nga 32 vendet në Këshillin Komunal të Tuzit, duke marrë të drejtën për të zgjedhur kryetarin e komunës. Socialdemokratët kërkuan rinumrimin e votave, proces që rikonfirmoi fitoren e shqiptarëve. Korrupsioni në qeveri është një nga problemet kryesore që evidenton Departamenti Amerikan i Shtetit për Kosovën. Një tjetër shqetësim është dhuna dhe kërcënimet ndaj gazetarëve. Në Prishtinë, raporton Blerta Dalloshi Berisha. Kosova po ngjet si pasojë e korrupsionit dhe dhunës ndaj gazetarëve e pakicave, ka thënë ambasadori i SBA-s në Kosovë Filip Kosnet, duke komentuar raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për Kosovën. Në raportin e dashit për të drejtat e njerëzit në botë në vitin 2018, në pjesën për Kosovën, përmenden korrupsioni endemik në qeveri, dhuna dhe kërcënimi ndaj gazetarëve dhe sulmet kundër anëtarëve të pakicave etnike. Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri tha se do të ndërmarrin hapa konkret pas këtij raporti. Nuk kemi arsye për me u frenu, për me u ndalë në luftë kundër kësaj dëburie negative. Raporti thekson edhe dëbimin e 6 shtetasve turq nga Kosova, pasi siç thuhet, janë kërkuar në akuzat të paqarta, ndërsa përmendet edhe veprimi i kryeministrit Haradinaj pas këtij rasti, i cili ka shkarkuar ministrin e punëve të brendshme dhe drejtorin e AKI-s. Sipas kryetarit të Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Faton Topalli, për rastin e dëbimit të shtetasve turq ka pasur shkelje drastike të drejtave të njerëzit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Prokuroria në Shkup ka mbyllur hetimet për aksidentin që ka shënuar 15 viktima. Shkak është shpejtësia e madhe dhe parregullësia e frenave. Si përgjegjës për këtë janë arrestuar 7 persona. Kronika në vijim është përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. Një muaj pas aksidentit tragjik të autobusit të kompanisë Durmoturs në afërsi të fshatit Laskarc, parregullësia e frenave të autobusit dhe shpejtësia janë shkaqet e aksidentit ku humbën jetën 15 persona. Janë ndaluar 7 persona të cilët dyshohen për vepra të rënda kundër sigurisë së njerëzve dhe pronës në trafik. Hetimi ka treguar se frenat kanë qenë pjesërisht në rregull, por edhe pse kjo është konstatuar në kontrollin teknik në korrik të vitit 2018, i është dhënë leja e punës. E njëjta është bërë edhe gjatë kontrollit teknik në dhjetor të vitit 2018. Në mënyrë plotësuese është vërtetuar se është manipuluar me tahografin, ku nuk është treguar shpejtësia reale e vozitjes. Vozitësi atë ditë ka vozitur me 99 km/h.
Për automjetet mbi 3 ton, shpejtësia lejuar është 80 km/h, autobusi peshon 15 ton. Parregullësia e frenave dhe shpejtësia janë shkaqet për aksidentin. Prokuroria do të kërkojë masën e paraburgimit për 6 persona, respektivisht për vozitësin, pronarin dhe drejtuesin e kompanisë dhe për të punësuarit në firmën për kontroll teknik të autobusit. Parlamenti Britanik do të vendosë sot në mbrëmje nëse do të shtyhet apo jo afati i shkëputjes nga Bashkimi Evropian, ndërkohë Brukseli nuk e përjashton mundësinë për t'i dhënë kohë Londrës që të negociojë nga e para marrëveshjen. Bashkimi Evropian le të hapur mundësinë e shtyrjes së afatit të shkëputjes së Britanisë së Madhe që skadon për 15 ditë. Këtë e bëri të qartë presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk pasi Parlamenti Britanik e refuzoi të martën lëshimet që Brukseli i bëri kryeministres Theresa May në marrëveshjen e shkëputjes me Londrën. Përmes një postimi në Twitter, Tusk thotë se do të kërkonte 27 vendeve anëtare të Unionit të ishin të gatshëm për një shtyrje të gjatë të afatit të Brexitit, nëse Britania e Madhe e shet nevojshme rishikimin e strategjisë së shkëputjes nga Bashkimi Evropian. Kjo çështje është futur në agjendën e takimeve që Tusk do të zhvillojë duke nisur nga 15 marsi me kryeministrin holandez Mark Rutte në Hag, kancelaren Angela Merkel në Berlin, presidentin francez Emmanuel Macron në Paris dhe që përmbyllen të martën e ardhshme me kryeministrin irlandez Leo Varadkar. Javën e ardhshme Theresa May do të dërgojë sërish në votim marrëveshjen e refuzuar 2 herë nga Parlamenti Britanik, pasi mbrëmjen e të mërkurës deputetët hodhën poshtë mundësinë e daljes pa marrëveshje nga Unioni. Ndërsa sot është thirrur një tjetër votim ku Parlamenti do të shprehet nëse është dakord me shtyrjen e afatit të Brexitit. Londrës mund të lihet kohë deri në vitin 2021 që të negociojë një marrëveshje nga e para, por nuk përjashtohet mundësia e një referendumi të dytë për Brexitin. Rrjetet sociale, Facebook, Instagram dhe WhatsApp kanë patur bllokime të zgjatura gjatë 2 ditëve të fundit. Shkak mendohet të ketë qenë mbi ngarkesa e serverave, por nuk përjashtohet as sulmi kibernetik. Mund konsiderohet si bllokimi më i gjatë në histori ai 3 platformave kryesore sociale, Facebook, WhatsApp dhe Instagram, të miliarderit Mark Zuckerberg. Për 14 orë duke nisur nga ora 4 e pasdites së të mërkurës, përdoruesit në të gjithë botën u përballën me bllokime të zgjatura dhe të vazhdueshme të këtyre rrjeteve sociale. Më të prekurit ishin përdoruesit në vendet e Europës Perëndimore, Shteteve të Bashkuara, vendeve të Amerikës së Jugut dhe Japonisë. Drejtuesit e Facebookut thanë se ishin në dieni të problemeve, por qetësuan përdoruesit duke hedhur poshtë dyshimet se serverat e 3 rrjeteve sociale më të mëdhenj të globit ishin sulmuar nga hakerat. Mbi ngarkesa e serverave është shkaku më i mundshëm i problemeve. Prej 6 marsit në serin qendrore të Facebookut në Palo Alto të Kalifornisë, po kryen punime për projektin e parafrimit të funksioneve të 3 aplikacioneve. Ndryshimet do të japin mundësi përdoruesve të këtyre platformave të dërgojnë mesazhe nga njëri aplikacion në tjetrin. Elbasani ka festuar ditën e verës, në qytet janë organizuar aktivitete të ndryshme, por për shkak të motit ka qenë më i pakt numri i qytetarëve. Edhe këtë 14 mars, dita e verës është festuar me njësër aktivitetesh në Elbasan, në qytetin e traditës. Mijëra qytetarë të ardhur nga mbar Shqipëria, gjithashtu edhe nga trojet shqiptare, janë bërë pjesë e këtyre festimeve. Parada e karnavaleve është ajo që çeli festimet e kësaj dite. Nuk munguan as veprimtaritë ndryshme sportive apo dhe koncerti në qendër të qytetit. Pjesë e këtyre festimeve ishin edhe kryeministri Rama, kreu i opozitës së Basha, ministra, deputet dhe pushtetar. Gjatë vizitës në ekspozitën e fotografëve austriak, kreu i qeverisë nuk kurseu as batutat. Është një vit i veçantë edhe për ditën e verës, Lala me 14, Luli me 16, Lali me 17. Gëzuar gjithë. Për shkak të motit jo të mirë, numri i qytetarëve ishte më i pakët se në vitet e shkuara. Referuar parashikimeve të motit, festimet e ditës së verës në kryeqytet u shtyn për ditën e diel. Bashkia ka parashikuar të zhvillojë 50 aktivitete të ndryshme. Si pjesë e festimeve për ditën e verës, këtë të diel në sheshin Nën Tereza në kryeqytet do të zhvillohet edhe një spektakël i veçantë me motor. 11 vjet më pas, Red Bull sjell në Tiranë spektaklin e X-Fighters. Bëhet fjalë për shfaqjet spektakolare të rrezikshme, por me maksimumin e adrenalinës që mund të dhurojnë këta sportistë me motorët e tyre. Këtë të diel në sheshin Nën Tereza, si pjesë e festimeve për ditën e verës, do të performojnë 3 nga pilotët më në zë të momentit, Martin Koren, Julien Van Stippen dhe Alex Liman.
Van Stipen ka nisur të ushtrohet mbi këta motor që i 6 vjeç. Pasioni është e përbashkëta për të 3 këta sportist. Ajca Ales Liman vazhdon të ushtroj pas aksidenteve që i kanë kushtuar 32 kocka të thyera. Në shohun që do të zgjas për 1 orë 30 minuta, këta pilot do të performojnë duke ekzekutuar në ajër figura nga më të rrezikshmet si cliffhanger, rrotullime së prapthi, kiss of death, puthja e vdekjes dhe shumë të tjera. Një show që nuk duhet humbur për faktin se të tre do të konkurojnë mes tyre në një mini garë për ekzekutimin e figurave më të vështira. Nga sot, një tjetër godin e qytetit studenti ka ndryshuar plotësisht pamjen, por ofron edhe kushte më të mira për studentët. Kryebashkiaku Velia i premtoi se deri në ver të gjitha godina do të jenë gati. Punimet në mjediset e përbashkëta në godinë nëmër 5 të qytetit studenti kanë përfunduar. Bashkia e Tiranës në zbatim të paktit për universitetin, veç rikonstruksionit të ambienteve ka bërë edhe zëvendësimin e mobiljeve dhe dyshekve në të gjitha domat e banimit. Është dita me natën, krahasuar me çfarë gjetëm 2 muaj përpara, me kushtet që ishin trashëguar ndër vite. Më shumë se gjysma janë në proces rikonstruksioni, edhe unë besoj që përpara verës, përpara se kjo kohort e konviktorëve të largohet për pushime, ne kemi përfunduar rikonstruksionin e gjithë konvikteve dhe të kemi mbajtur dhe të vëmë një çek të ajo kutia për paktin e universitetit. Ndërtimi një kampusi të mirëfillt universitar është objekti i radhës. Është vetëm fillimi, kam vetëm një kërkesë të fundit, ta mirëmbajmë. Dhe të kemi mundësi që duke u liruar nga puna këtu, ne të vazhdojmë dhe të merremetojmë hapësira të tjera për studentët, teksa jemi në pritje pastaj të fillojmë mega projektin e kampusit universitar. Punësimi i studentëve ekselent është një tjetër pikë e paktit për universitetin që po vjet në jetë nga qeveria. Teatri i operas dhe baletit do të çelë sezonin me rikthimin e La Bohème të Puccinit. Në skenë do të ngjiten artistë vendas dhe të huaj. E konsideruar si një nga veprat më të veçanta të kalendarit operistik botëror, opera La Bohème e Giacomo Puccinit do të çelë sezonin artistik në teatrin kombëtar të operas dhe baletit. Historia tragjike e dashurisë së dy të rinjve, e mundur nga varfëria dhe tuberkulozi në Parisin e shekullit të 19, do të bëjë bashkë në skenën e Pallatit të Kongreseve, solistët shqiptar dhe këngëtarët e ftuar me famë ndërkombëtare. Por e veçanta e këtij produksioni operistik është angazhimi i krijuesve dhe artistëve të rinj në një vepër të tillë dhe mbi të gjitha pjesëmarrja e 20 fëmijëve nga korët e shkollave të Tiranës. Regjia i është besuar Ada Gurrës, skenografia Renold Sulës, ndërsa orkestra do të dirigjohet nga italiani Lorenzo Tazieri. La Bohème do të ngjitet në skenë për publikun nga data 16 deri në 19 mars. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.